Mirë, tregon tani, si të kalon dita këtu? A ja vlen të jetosh në këtë fshat, a jo? Ja vlen shumë këtë fshat, ama ku janë populli, ku janë rinia si na hikën kret. Rini nuk ka, po? S'ka asnjë, hiq. Ku kanë shku? Këtë në gurbet. Ku të rrajnë këto? E ju sa fëmijë keni? Tre. Tre fëmijë. Edhe Po. ata janë jashtë? Dy kom në Gostivar, një e vajzën e kom në Itali. Po mirë, çfarë çfarë fitimi keni ju nga nga Fitim qysh prodhojmë, djathin, kingjin, asgjë tjetër. Shteti na rren, subvencia s'i lëshon. Nuk keni subvencione. Kur duhet i lëshon, kur s'duhet s'i lëshon. Po mirë, sa do pa... Kush ka zotësi, i merr para vaktit, kush s'ka, s'merr kurgjë. Për 4 kingja mi ka ndalë më subvenciat vjet, se duhet më detyroheshin t'i çoj në thertore, për 4 kingja mi nalën 2000 euro. Mirë, pse nuk bëni ndonjë ankesë? Kujt ja bëj? Në institucion. Po gja, Kur zgjohesh mëngjes? Në 5 mëngjes. Prej 5 mëngjes. Po. Edhe nëpër male, nëpër fshat. Nëpër male, nëpër fshate, me bare, me traktora e qashtu më. E keni trashëgimi këtë, blegtori? Pi stërgjyshit. E në kohën e kaluar me çfarë jeni marrë? Ja, unë jam marrë në Gjermani kum qenë, 17 vjet. Edhe po, tani jeni kthyer. Keni lënë Gjermaninë për t'u marrë me blegtori. Këto, po, foni. Trego drejt, a është ma mirë këtu se në Gjermani? Ma mirë, këto, po, ah. Tani duhet të themi... Partia tona i përzon rinia, se ma më e ronë vendlindje. Ku ka ma mirë se këto? Nuk ka. S'ka, po ato hikën. Se s'i kanë kushtet, i bëjnë fakultetin s'e punësojnë, e bëjnë atë s'e punësojnë.